Në kohë, çfarë pritet ndodhë sot në minutat në vijim në seancë, çfarë është parashikuar teksa ishim live në disa momente pas që shumë pak deputet ishin në seancën e sot? Kanë rënë të ditës në fakt një sër projekt ligjesh për të diskutuar edhe ditën e sotme, duket ndërtil se disa deputet, po themi, e kanë nisur pak herët edhe gjistinën e verës, pasi përgjatë seancave të fundit, jo vetëm kjo e sotmja, por edhe në seancën e ditës së hënë, kujtuar mund kujtojmë këtu seancën e cila praktikisht vjen pasi javës së gjelbë, për dhe që kryesisht deputetët diskutojnë për problematikat e zgjedhësve. Kemi parë në 2-3 seancat e fundit në fakt që kanë nisur me vonesë, pikërisht për shkak të mosplotësimit të kuorumit, pra me rritjen edhe të temperaturave, duket se deputetët e kanë marrë pak me përtesë edhe ardhje në seancën plenare, por duhet kujtuar që ka porosi, shumë nga partia socialiste, qoftë nga demokratët, që të mos mungojnë në seancat plenare. Ndërkohë nga deputetët e Zotit Basha, se pola me disa prej tyre, por si ishin sot për shkak të punës, kuptohet. Pra, ka mungesë të theksuar nga deputetët e Bashës? Një pjesë e deputetëve të Zotit Basha në fakt nuk ishe në ditën e sotme në seancë, por pjesa tjetër, Zotit Basha ka qërë në seancë, edhe Enkeleda Libea i mbëriti ditën e sotme në seancë, matje në njësja të saj, kërë parlamentarja Lindita Nikola ledzoj edhe njoftimin dhe po themi kërkesën zyrtare të depozituar nga Enkeleda Libea e për të mos qenë më pjesë e grupit parlamentarë të Partisë Demokratike pasi kjo e fundit tashmë i përket Sali Berisha. Zoti Alibea e vetë ka dhënë sqarime të gjata lidhur me qëndrimin e ti dhe me vendimin e këtit fundit për qënë tashmë deputeti pavarur i kuvendit Shqipërisë deri në përfundim të mandatit në 2025-ën, duke u bërë deputeti parë në fakt që nga grupimin Zotit Basha që merë këtë vendim. Ne e kemi theksuar dhe më herët që mbetet për të parë nëse do të ketë deputet të tjerë të grupimit të Zotit Basha që do të zjedhin rrugën e Enkeleda Alibeajt, pra që të distansohen edhe zyrtarisht tashmë që Partia Demokratika i përket Sali Berishës nga grupi parlamentari Partisë Demokratike, apo nëse do të veproj njëjtë si Kreshnit Çolaku dhe si deputetja Eralda Tasebane që kanë shprehur, po themi, një lloj afrimiteti me grupin parlamentar të Partisë Demokratike dhe të Partisë Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha, dhe duke shpalur divorcin me Lulzim Bashën për sa kohë ky fundit të paktën deri në këto momente dhe me shumë gjasë edhe për shumë kohë të tjera është shprehur i distancuar me demokratët e tij euroatlantik nga grupimi Zotit Berisha, pra nga Partia Demokratike dhe strukturat zyrtare të Partisë Demokratike edhe në kuvendin e Shqipërisë. Kështu që do të mbetet për të parë nëse bashkë me Enkeleda Libeajin do të ketë deputet të tjerë që do të vendosin që të jenë deputet të pavarur në kuvendin e Shqipërisë dhe të mos i përkasin grupit parlamentar të Partisë Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha. Faleminderit Daniela, do të jemi sërish me ju në minutat në vijim nga kuvendin se do të ketë të tjera zhvillime.